kemi materiale, por po ashtu lidi direkte ku do vazhdojmë me maratonën e komunave, ku sot e radhës do të jetë komuna e Istogut. Do të kemi edhe shumë gjëra të tjera normalisht, kuptohet. Sot është e premte, është një ditë që njerëzit bëhen gati për fundjavën, për pushime, kanë të ditë pushim për të shijuar. Shpresojmë që këtu në Kosovë të paktën mbaj koha mirë, edhe gjithë ata që kanë pritur këtë fundjavë ta shijojnë më tepër. Ne do të jemi, ju e dini, që do të jemi edhe nesër edhe pasnesër nga ora 8 me një orar pak më shkurtër, por gjithsesi nuk do ju lëm gjithë ju që ndoshta jeni në shtëpi, edhe vendosni që ta shoqëroni e mëngjesin sot. Ndërkohë e kemi lajgjën tani për motin, sepse herve tjera e kemi treguar një paka shume që ishim tek moti, ndërko lajda na përret tani në lidhje drejt për drejt me Skype, drejtues e zyres operacionale pranë Meteoalp. Mirë mëngjes, lajda. Lajda, përshëndetje. Përshëndetje, mësi u gjitha. Si je sot? Tani dita e premte në fakt gjithmonë është ndryshe me humorin, duke qenë se është edhe weekendi përpara dhe janë ato dy ditët e pushimit që gjithmezi presin pas një jave. Megjithëse kjo javë ka qenë edhe një javë ngarkuar, duke qenë se edhe kushtet atmosferike kanë qenë goxha ndryshe, ka qenë një javë dinamike, do të thoja, duke i përjetuar brenda kësaj jave të gjitha llojet e moteve, si të thuash. Ka patur diell, ka patur vap, ka patur rrebeshe, ka patur breshër. Qatë në një i kemi patur, dhe më thënë gjitha lojët, si shte dhe ti. Dhe gjitha brënda ditës, në fakt edhe dita e sotme dhe jo vetëm, edhe pëthuaj se fundjava në teritorin e Kosovës parashikohet të jetë orët e parat të ditës, do kënë këtjelimet her pashershme, ndërko brënsira do t'i kemi të pranishme duke gjeneruar shira të cilat kryesisht do t'jirë në formën e rëbesheve dhe në kotë të ndryshme. Kështu që e gjithë kjo fundjavë, pa tjetër, për gjitha ta që dalim, duhet pa tjetër që të kene edhe një qadër me vete, duke qenë se këto lloj brënsira që janë tipike brënsira të stinës e verës, kryohen me një shpitë si të madhe me një herë dhe sjellin rrebeshe, ku në zonat veçanta ka edhe breshër apo hir pasere të shoqëruar me stukia pa të shkurtra të erës. Pra shikohet që dita e premte, dita e sotme edhe nesër të mbetet e rrezikuara në pjesën më të madhe të territorit të Kosovës, ku nuk përjashtohet mundësia e breshërit apo rrebesheve apo shkurtra, kuptohet nuk përse do të mungojnë edhe intervalit me këtillime, diçka më ndryshe paraqitet dita e diel, ku kemi edhe një spostim të këtyre vranësirave duke na sjell disi më të shumta këtillimet. Megjithatë, një përmisim më i dukshëm i motit do pritet vetëm pas datës 14-15. Pra 15 ditë i pari muaj qeshor, si të thuash, parashikohet të mbyllet i paqëndrueshëm dhe me një atmosferë jo stabil. Përsa i përket temperaturave, në fakt temperaturat në mëngjes kanë qenë relativisht të freskëta në vlerat 9 apo 10 minimalet, ndërkohë maksimalet pritet që të jenë rreth vlerës 26 gradë. Nuk është se ne do presim ndryshimet mba nga dita në ditë, edhe shtuna edhe e djela dhe jenë pothuajse në këto vlera termike. Lajda, duke pasur... Duke pas parasysh që tashmë jemi mësuesës çdo vikend me pas plane kosovare të shqiptarit për me u drejtu Bregdetit, a do t'ju realizohen këtë javë planet, a do t'ket shi apo mund të vinë ande nga Shqipëria? Jo, në fakt nuk është se do të prishim plane, duke qenë se edhe territori shqiptar mbetet i rrezikuar nga rrebeshët apo shkurtrat shiut, sidomos ditën e sotme dhe më pak e shtuna, por do thoja që via bregdetare rrezikohet vetëm gjatë ditës së sotme, kryesisht Bregdeti i Jugut, ndonjë rrebesh apo shkurtër. Dita e shtunë mund të ketë momente të pakta më pika shiu, por po patjetër që do ketë intervale me këtillime dhe e diela do jetë një ditë ku rreshjet do të izolohen vetëm në zonat lindore, pra në zonat malore, ndërkohë gjithë via bregdetare do jetë në ndikimin e modit të këtjelët. Her pasere do të ketë vranësira, por nuk është se presim që të kemi rrebeshe, shiu apo stuhi ere që të sjellë edhe atë
problemin për të mos shijuar bregdetin. Për sa i përket temperaturave, në fakt nuk është se do ketë luhatje nga dita në ditë, pritet që e premtja dhe fundjava të jenë në zonat bregdetare nga 29 gradë deri perëndimi, deri në 30 apo ndonjë zonë veçantë Stamili, zonat e Sarandës edhe 31 gradë. Pra nuk është se do kemi temperatura që nuk do të jetë favorshme. Do jetë ditë e favorshme, do ketë një det pa diskutim të trazuar, nuk është se presim të kemi një det të qetë, duke qenë se gjatë këtyre ditëve e kemi patur dhe do të vijojë të mbetet shpejtësia e erës herë pas here në momentet shkurtra ku do të ketë edhe forcim të saj, më e lartë kjo në det të hapur, por në bregdet pritet që të kemi herë pas here dallgëzim një apo dy ballë. Do thoja që kjo situatë atmosferike pritet na shoqërojë edhe në territorin shqiptar deri ditën e diel dhe kryesisht në pjesën e dytë ku kemi edhe një përmirësim më të dukshëm të motit për të na rikthyer më në fund javën tjetër ato ditët e verës tipike, pasi zakonisht dhe në këtë lloj periudhe jemi mësuar me ato ditët përvoluese me temperatura të larta dhe jo është një situatë jo shumë normale kjo që ne po përjetojmë aktualisht. Po ashtu do të thoja që nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh edhe Maqedonia e Veriut, madje pritet që edhe të premten edhe të shtunën të mbetet rrezikuara nga reshjet të cilat do jenë tipike rrebeshe. Këto lloj reshjesh janë tipike të stinës së verës që vijnë edhe si pasojë që temperaturat janë të larta, megjithëse ne kemi patur reshjesh në të dy vlerat, madje sillin atë motin nëse do të themi edhe në gjuhën popullore si zagushi, pra është një vap gjatorve të paraditeve që pasohet në mesditë dhe pasdite. Pra pasdite kryesisht rrezikohen nga rrebeshë shiu në pjesën më të madhe të Maqedonisë Veriut. Temperaturat në këto zona pritet të jenë 10-11 gradë minimale, ndërkohë maksimale do jetë rreth vlerës 25-26 gradë. Nuk kemi ndonjë luhatje drastike nga dita në ditë, pritet që të jemi thuajse në këto vlera. Një situatë më të qëndrueshme të motit ne e presim javën tjetër, ne dhemi sërish ditën e hënë për të dhënë detajet, por tjetër, ditët do na tregosh të hënën ato detajet e tjera. Gjithsesi mirë që po e dim që kemi na dhënë lajme të mira tonën edhe kemi me fillu javën mbar. Patjetër, unë ju uroj një fundjavë sa më të mbar. Gjithashtu edhe për ju Lajda, mirë pafshim. Faleminderit shumë edhe ne ti. Mirë, ishim